Atëherë jemi sot pikërisht këtu në sheshin e tre racave, ku do të doja që të ftoj sot mbasdite në orën 5 të gjithë qytetarët e Vlorës që të ndjekin prezantimin e projektit më të rëndësishëm, atë që kemi ndëruar prej vitesh dhe më në fund fare vjen të paraqitet përpara të gjithë qytetarëve të Vlorës projekti më i madh i viteve që vijnë, projekti i aeroportit të Vlorës. Do të jetë këtu për të paraqitur projektin arkitekti që ka përgatitur këtë projekt, ka punuar prej kohësh në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, me ministren e infrastrukturës dhe energjisë zonjën Belinda Balluku dhe mbi të gjitha do të jetë me qytetarët e Vlorës, me stafin dhe me të gjithë njerëzit që punuan për realizimin e këtij projekti kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili ka bërë përpjekjen më maksimale të mundshme për të arritur që ky investim të mbrinë në qytet. Ka qenë një nga premtimet e mia elektorale, një nga premtimet e qeverisë shqiptare të kryeministrit Rama në çdo fushatë elektorale që të kemi një aeroport për Vlorën. Ajo që u thosha 4 viteve më parë, kur kërkoja votën e qytetarëve të Vlorës, ishte që duam ta bëjmë Vlorën një brend turistik ndërkombëtar. Dhe mbritja e një aeroporti në Vlorë, në fund fare, bën atë që të shkëpus Vlorën nga territori për të bërë destinacioni turistik i viteve që vinë. Prandaj do doja shumë që sot, në mbrëmje, në orën 5 mbasdite, qytetarët e Vlorës të jenë të shumtë në numër për të prezantuar për herë të parë me projektin final të aeroportit të ri të Vlorës, i cili shumë shpejt do të filloj nga puna për investimin e ti dhe do të jetë absolutisht ajo që do të ndryshoj për gjithmonë të ardhmen e Vlorës dhe mbi gjitha të ardhmen turistike të këti qyteti. Falenderoj gjithve.